Zemelin që është sobës në fshikë altin konak 50 burra në sobë. Kur e vrava filoni, kur e rreva filoni, kur e mita filoni, kur e rreva këta në pazaraj, kur e më foli, e ishin bo shumë. Gjemali pi marës të dera krijë në tokë. O, gjemali, tha një burë, tha të ka ndonë maratjesi vlavitën të njerë, tha hu një herë për shkurti për i bi, tha në pazar, tha me një ma gjupo ala ditën e pazarit hajvanve. Tha për shkanë për majsë brami, tha, po tha, e vrava. Tha pse, ma pat reze në ilin, tha.